Shqipëria ka marrë vlerësim pozitiv nga Agjencia Kombëtare e Vlerësimit Standard Poor's më 22 shtator 2023. Agjencia ka rishikuar perspektivën e saj për Shqipërinë nga e qëndrueshme në perspektivë pozitive. Në të njëjtën kohë, agjencia rikonfirmon vlerësimin e vendit në B+. Në raportin më të fundit, agjencia analizon se perspektiva pozitive pasuron pikpamjen e saj se parametrat fiskale të vendit do të vijojnë të përmirësohen për tej pritshmërive të saj. Nëpërmjet përpjekjeve të qeverisë për të konsoliduar financat publike, Për më tepër, agjensia parashikon që parametrat e pozicionit të jashtëm të Shqipëris mund të përmjërsojnë më shumë se të shpritej, dërsa ekonomia globale, rime këmbë dhe sektori shqiptari turizmi të vazhdo të zjerojet. Raporti i parashikon se pas një rritje e për këtë vit dhe i në 3%, kryesisht për shkak të kërkesës e huaj më të hullën nga Evropa, rritja pritet të shtohet pas vitit 2023. Dokumenti përmend goditjen që Shqipëria mori nga tërmeti i vitit 2019, ndërsa nuk kanë munguar për për të konsoliduar financat publike. Standardën Poor's për e që deficiti bugjetor të jetë rreth 2% të prodhimi të brëndë shëmë bruto dheri në vitin 2026 dhe borgje publik të reduktohet në 58.3% në 2026 nga 64.5% që rezultojnë në 2022 duke që në përputhje me regullat fiskale të balancës primare dhe të reduktimit të borgjit publik të përtsaktuar në ligjin organik të bugjetit. Referuar agjensis, inflacioni ka rëndu ka rritur në 4% në gusht, si dhe prashikojnë që inflacioni do të jetë mesatarisht 4,7% për të gjithë vitin 2023. Më pas parashikohet të rënje graduale në 3% në saj edhe të forcimit të legut, duke pasur parasysh mungesën e mos marveshjeve dy dhe geografike të Shqipërisë, Mesjetën e saj të fuqishme të brendshme për BE-n dhe shumicën parlamentare të qeverisë, e cila lehtëson kalimin e reformave, agjensia beson se vendi është i mirë pozicionuar për të përparuar në ofertën e tij për antarësim në BE pa pengesa të mëdha të jashtme.